kemi pajisje dhe laborator të ndryshëm. Prej 2018-ës, ato të hyra që i gjeneroishin për projekte studentëve për pajisje laboratorëve, vërve, ne nuk i kemi ato. Sistemi prokurimi nuk e di në institucionet tjera publike, për në institucionin ton është jo shumë fleksibil. Ka post një munges numër të elementeve që më kanë ndosh për me bëtë temën, edhe u dosh dhe mi blej vetë. Në deri ka funi vitit, të të mund të shënoj momentin e fillimit të ndërtimit të objektit të Fakultetit Shkenca Matematika Natyrore.